E bora vesh pra. Ti do që t'japësh unë çajnës lule, e ti këpusësh zemrën. Jo, jo ti këpusë zemrën tamam, po e ashtu e kupton se bëgë puta zemrën vdese dhe më rofë pas e që do. T'ja presësh. T'ja presë. Dua ti bëjt jap diçka, t'jap to lulet për shkakun që hakur ti ki nga puna natën të lej turnin, të vej aty të shtrihet të dhomë saj. Të ke diçka timen me vete të mendoj, o Jeronim, o Jer. Oh, Jeronim, e kupton? Ne më marr fesh, ne një herë këtë si depo. Po pse jep natën o burrë se ja prish gjithë vezën surprizë. Ti do japësh tani do ikësh në shtëpi. Jo, po ditën se ja japim. Ditën se ja japim. Ditën se ja japim se shaj Klera i mortja. Jusufi këtu e na shikon edhe fillon mish vlerëson sakrificat e mia për sumçajnën ai pastaj kshu ma bën gjithmonë. Të sumçajnë azi, të bleu lule, s'ka lekë të blej ashtu, s'ka lekë të blej kshu. Ike burri dhe u ndua t'ja jap, mos të shikoj gjë ai Kleiderman. Dua që mi disme edhe sumçajnës, të kryen sekrete. Dua të kryoj të kimi prapë, se kemi pasur kimi dhe ka umbur kimia, e kupton, dhe më vjeni natë që ka umbur kimia, se unë kam pasur kimi 10. Po ti që do të bështë? Ta i dhe mërë. A do të nevrikosësh Jusufin, a do të regulosh së më qajnë në ulaqë? Unë, për sigurisht si duat të nevrikosë Jusufin, ka ta shok ka mundësi ku di gjonë. Pse se bëri zoti sklav në Afrikë në kone apartedit, që të vuan dhe të nëzirë të gurë nga minjera. Pse se bëri zoti hebre në kone holokaustit, aty që të dhomë gazi të shikoja, a shumë e urej. Sigurisht si duat dhe së më qajnë, e kupton? Mënyra klasike për të gjetur së më qajnën, për të reguluar, është serenata! Do t'i bëjmë një serenat vlajmë, qip. Si si do e bëjmë? Unë do këndoj me kitarë, ti do këndosh poshtë, ajo do dalin pëngjere, për shumë dhe. Po, do dalin pëngjere, do shoj ty ajo t'i bjeri infarkt e më roftu më pasaj. Po jo, me ajo do dalin pëngjere, do më shofi mua, po pasaj trak, do të shofi edhe ty. Ja, fillo t'i këndoj tani, unë e më sumë qajnë. Unë jam këngëtari, unë tash. Unë e këmë pëngjere, sumë qajnë. Dikën, hajt, fillo bëjnë serenat. Ti bim një këngë të bukur, dashurie, nga tome pasion. I vali u qan me lotë, kam që ti ne o se o, se dhe dojotë. Qa është i vali u? Vali u është himnin e pravishtës. Me këtë këngë ma bajim ka marrë mbarë gjysmën e fshatit. Po së në qa? Tezen të parën fare. Ka saj dhosht e ky vali u? Po kjo së në qa e në vlasë, është tezja. A, ti e ke i kishe vlasë? Serenat, korçare. Korçare? Ha, korçare, mirë, bëjmë korçare, mirë, korçare. Jo, korçare. Korçare. Hajde. Kivali u qan me lotë, Bilalkë, kam që qizë, ose jo, se dhe dojotë. Bilalkë. Qa është kjo, serenat korçare është kjo? E, Bilalkë. Po jo me valiu, mërë buri dhe, serenat pa valiu, ola, serenat. Okej, në regu, po mendoj di qka tjetë. Vetë qatë me të shiko. Ta shi që të këndoj, dhe korçare dhe pa valiu, në hajde, ullu atë. Ja, ju të këtu lakë. Po dalë pa ta këndoj këtë korçare pa valiu. Hajde, unë jam, sumë qajnë. Ky, qanë me lotë, Bilalkë, kam që ci dhe se o se. I, sa kënga këti në lëllimje, nuk më pëlqen e fanë kjo kënga. Që do të sumë qajna? Së të pëlqen kënga? Hiç fara që pëlqen. Një mirë cila do 25.000 lega që më ke borgjit e mu, po thak, shu e që koshtë. Dë gjovë, lajta, të betohem. Hyp të lartë, ti për i sumë qajna, unë do të bëjty. E, ta këndojmë këngë, serenatë. Haj, qipë tani, shko si shko. Hironimi të dua, ajde, bëda shuri me mua. Ky valiu qa... Ue, qa për... Ma është që trurin në burë me valiu, ma. Po të delin si këti vise, është kënga dashuris me bukur në botë, pra ndaj, s'ka si të ndonë në ngrishë. Jo, duhet i këndojmë serenat, po si këndojmë serenat, lërë e fare, unë i ki fare pasaj... Po dalë, pëse do i kështë, më falë, kjo që e varianti klasik për të zëmë dashnore, e? Po s'di noj variant moderni, ti ke qenë Amerikë, shke bërë Amerika, letë ke larës, ke mësuar në një variant të bukur... Po jo, më kam suar, variant moderni... Po qa varianti ka moderni, për shumë për të dashuruar një njëri? Ta bëj gjeloze. Ta bëj gjeloze? Ta bëj gjeloze. Po, nuk të kanë mësuar aty në Amerikë që ta bësh dikë gjeloze, duhet të doj që ta bësh gjeloze? Po jo, më zë ferë. A shpjerë fare për mua, në pjot kuptimin e fjales. Si ta bëj gjeloze? Jero, femrat bëjnë gjeloze, la, më zë vritë më në di. Po varët se me ke bëjnë gjeloze. Ha? Po shumë me ke për të gjeloze, unë qajnë. Kam tentuar disa erë me thëndë vërtetën, po së shtesh bërë shumë gjeloze. Për shumë, një ditë po shikonim Titanikun. Edhe i thashëm, sa i mirë kjo Gjeku. Kjo Roza, si e ka jo. Edhe po shikoja Rozën këshu nga shalët unë. Jo, mos ashtu sport di fare. Lëri figura dhe firma, me kë ke bërë xheloze këtu edhe në punë? Me kë? Figura ale. Po me kë ta bëj xheloze në punë? Kam thënë një herë nonës mirë mëngjes, prapë. Po ç'a nona, nona është i varkë ai tani do ta mbytën gjithë. Po ç'të me Gjildën kam konfidenca unë kështu po se. Gjithas ka klas fare, lëre Gjild. Po këto kemi femra në hotel ç'bëj, me kë ta bëj me ta bëj xheloze me Marifetën ta provoj një. Ashtu si si gjysmak ja, është nga Kosova, është Allahu na ruaj, ta do bie me çikish. Ta provoj një. Disa na duhet ne vëllai, na duhet njerëz që ti e çuçit.
që t'ja bëj bum fare dhe ta ketë kofshën ka, lartë ta ketë, që ku t'a shofë së më qanë, dhe... Po, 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 që a kese që jam e una lelonimi s'këtë me këtë bura dhe nuk s'këtë me mua. Jam shumë d'akord që ta bëjmë gjeloze, ta bëjmë gjeloze me një femër me kofshën ka që me më... Ka një problem që të më varin këto loj femër ashtë mua, duhet të shesi veshkën gjithë në pravishta, të më japin leket mua se unë 280.000 leke kam rogën me, qatë i gjejto femëra? Qartë, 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 qartë. Ka një problem, zvinkë shumë e la pa njoz ato. Qatë i qëpar? Gjeku? E, Gjeku, Gjeku i Titaniku, të buri rozës. Martinin! Martinin! E gjeta! Po që Martini, mo, po sa po të thash, mos vjen Angela Martini me mua me 280.000 leke rogën. Qa Angela Martini, mo? Martini taksi gjion, tonin. Ta bëj gjeloz me Martinin, gjeloze? Me Martinin! Gjelozia me Martinin, me Martinin zemra, zemra? Me Martinin zemra! Bjerë, në asë si mënyrë. E ke gabim, Bjerë? Në asë si mënyrë të thash, pushon mbyll gojen! Bjerë, o gjelozia... I kore mbyll gojen! Bëj me Martinin gjelozun. Po, gjelozia... Emi familje socialista, si se dy vjetë. Së bëjmë ato turpe. Martinis me pëdën. Jero, Martini është PD, po nuk është me PD. Hajde të bëjmë gjelozë bërë në lojë, gjë vlajnë të atë punonë, vetëm ashtu punonë. Hajde, edhe ajo do që mëndet fare. Po më falë. Kësë gojla me bula nuk vjena me mua, zot animala. Se do t'a fyesh këtë, do t'a fyej në kokë pastaj. Dhe gjo mua. Po qa duhet të bëjmë me Martini që të bëjmë gjelozë ajo? Po e gjë qatë bëshë qikë mua bete, ashtë si që bëna i, ha? E ke parë, edhe ajo bëjë gjelozë për ata. Po shkëshuaj, nuk e bëjdo, në është me pëdën, më lëratë. Seu prapë të varianti klasik të lutem, dhe serenata. Dhe gjo, ikner kitarën, va. Ti bimi një serenatë. Ikner një kitarë, ti bimi një serenatë. Aman, le me to Martinin, da që mos ta tekst me demokrata. Erda, erda. Se bol kemi këtu 500 sopë. Erda. Ti bimi një serenatë, do zoti i pëlqen. E ti hejsi ato të brëndshme të thot, hajde Jeronimi më shio. Edhe unë të vete ta shioj. Se normal, elbetet të brëndshme, vesh ka mëlqi gjera. Ha njëri, ato i pjek në zgari, ha. Sa njërë që është treqi, sot i marë sa i duan. Smejt si fare. Nuk e disi t'i arë, që vonë. Prane! Që kibër e e mirë. Ta fudi me karike në kokë. Hëmi, qdo? Më tremë, më reburë. Të tremë, ha? Ko? Të tërma unë ty, e? Oh... A këta preve gjako me zonjish marifete dhe zdiqa këtu! Po si ditë një qërë të po! Po më si fol njëri të kur është duke e ndëruar për... projekte rrugës gjërës, në dhëratë është... Pse s'po e ndërën në silent, po kështu me za? Po Jirënim... Shumë dzetë bre, keni bo, keni shu këto 50 gradë, qëllë një qikë kondicionirin se në mytët. E kemi qëllur kondicionirin, be kemi qëllë nga ngrota, s'kemi që bëjmë. Dhe ka arda ishe iku, dojdi vlaj madhe nga porositi Amantha, dhe një qikë 50 grada se, këshu ka që 32 sash në Shqipri, vlajim ka ftot sash, mësuar Dubaj. Ka e se natës, fledot nga të ftotët sa. Mas ma detyroni vlajim dali me i organë në rrugve, sa këshu, be, e vëm kondicionirin 65 gradë, që të bëjmë ish? Po 20 gradë bre është ta më përgjire... Të lutem më lërë atë në mua betë kondicioneri. Zonjush marifete të respektoj shumë, të dua fort si kliente. Mos nga trojë misa shu kam sun qajnën. Tu? Më lërë atë se po mendoja një surprisi do i bja sun qajnës. Të lutem më lërë atë mendojme. Surprisi sun qajnës? E mu? Qysh më re surprisi sun qajnës e mu? Pse unë i qka jam këto? Ha? Unë jam edhe Kosovari edhe diplomatja dhe gjithë qka jam edhe veç mund të ajtoni si shka, asaj pi Tajlandës i rritu i po surprida s'pi vjen mare. Po që lidhje ka më t'i se nga Kosova shna ta ula nga Tajlanda, që lidhje ka? Dashuria nuk je kompësime, je në vetë ti. Unë jam i Kosovoj, në naime, do se jamo i mërguar, dashurin të ndë zemra, kur se ka haruar. Barove? Po. Barove. Dhe gjo mua dhe një, po të thosha, dashuria nuk ka kompësi, nuk një kompësi, e kupton? Po përpichemi t'i bim një plan të bukur, të brisht, si vetë dashuria, se dashuria është e pastër. E kupton, e përpichemi t'i bim një plan surprize, dashuria është e qliret, është e brisht dashuria, është e mirë dashuria, është rjedhë si ju i pastër dashuria. Që që i lutem, zonjush marifete, këtë planin tonë për dashurin, mos na i zisni me këndër të e në Kosovën, a lirat të pëjmë. Hey. Plan me gitarin i të bua? Po pra, plan me gitar, po të lëti?
Se marr fete. Na le të mbarojmë këtë, të që kemi për sum çajin e pastaj ta bëjmë. Bani shumë i, po mas pari po mani më mas ani asaj, na edhe ku tjetër. Çfarë të bëjmë ty mi? Një surprizë. Të bëj surprizë ty? Se po pse të bëjmë ty, ti s'të duam. Pse? Si pse? Po s'të duam, ku ti qe un? Se je virgjër. E virgjër? Po. E virgjër un. E virgjëri. Po normal pra se e kam bërë nga halli, pse ç'a? Nga halli jam e virgjër. Pse kur merdi ai babajota i nga nëpravishta, vinte kështu nga mbrapa. Edhe plus që un jam zonja e parë gjithë qeverisë së Kosovës përveç ministrit e vja kësha loçkës. Pse çka po më nën ti që un jam e virgjër, ha? A jam e virgjër? Pse? Po un jam kosovare, un jam diplomate, un jam të gjitha dhe mua më të jetër i si ti isha shkin! Pse? Mirë, ma mbushe, a ti bëj mi serenatë saj, se na vuri vere. Mirë në regu, do të bëj mi serenatë, na të shmënde! Na, nuk të sot do t'jeri ju një gjë fillon bërë fjalimi nga 30 metra. O, Kladi Arman, të lutem, bëj një se, bëj se mu bërë këta Kosovarët, bëj një serenatë, të lutem. Hajde. Ha, Kladi Arman, do lek. Bëja pra. Nuk mdel. Zdel? Del më rëqish zdel? Hajt, bënë në një për... E di tja për e di ajë, si del pra? Nxire, nxire, hajte nxire për ma një shpirë. Nxire, më këtu nxire, ha? Nxire! Po, fus në i kotën. Hajte bëj një, ha, sa përkaluar adhe. Ko, vere, deti është qeta. Femra gjvishe, djenë dhe uri larë. Ti ke dash nërë të pasur. Se maman s'ta njohim vajz, pra ndaj të lutem ty, të na lëshre hajz. Hajte, joni që sine! Më preku mu në zemër kjo kënga. Tani që e dëgjoja, më kujtua një ditë po endesha në nepravisht. Mi ditë mu larve të barit. Dhe aty gjeta babajn, mbi tezen. Mbi tezen time, jo mbi tezen e tia, mbi motre, mamas time. Qa duam? Të lutem, që i gjithë jo këng e bukur, që si më preko ka shumë, si hargjove me këtë më buride. Kjo s'kuptoja s'gjismat e lafeve qaj theti, ku kuptona jo? Si kuptova gjismat e lafeve, a? Nuk i kuptove. Oni si kuptova gjismat e lafeve, po. Unë s'kuptova as njën nga ato lafe që dha kërë. Po çat bëjmë aty me Hozoja Marifete, po ta duam për këngën, se kuptova. Ju i keni ndryshe këngën serenadë, i keni me çifteli me dy tel. Jo i keni aksene, po ma një çtu. Varit nai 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 na. E varit nai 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 na. Dai nai nai na. Nai na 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 na. E varit nai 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 na. Nai na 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 na. Nai na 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 na. E varit nai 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 na. Nai na na na. Dai nai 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 na. Varit nai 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 na. Mera të Marifete! Nai, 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 nai! Ej! Rukë dhe poeti vishin vetëm dhe të ty, qikoni një rritjeni me i vështim në sy. Bakina e muri, iranga nga tjetër, kuka ta që më tërpara, jo shpije vjetër. Unë e pas, po bakin e vore, a por në të gjishte, as një këthe, dhu drejt po este, pa në luar fare, dhe po afroj si një gjema, e bari i traj, nai, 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 e bari i traj, nai, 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 Qa tulp? Tulp! Jema qa tuluci! Ti jema qa tuluci! Qa? Qikoja qa bëja tia? Qa bëja ma? Ti këndoja kënga ma lafadat, ku që mua aq një ela nuk më këndoj një kënga! Po ju mi sun qarë një zemë... Ma qa tuluci! Ma qa tuluci! Ma qa tuluci! A të tharë qelozia... E mo që më dilë me pala qyve! Qelozia brënda lojt, a thash! Maca të luci! Maca të luci, no? Maca të luce! Maca të luci ti! Maca të luci ti! Të vatë të dyve nga këmba të shi! E të gjithë më më rave shpullë së në kisha 20 vjetë pa me shëlluar njëri, që kur më rinjë në gocët e klasës e nuk i bëja bjureqe. Qa të bëjmë të shi? Hajde e me mua shpesu të këndojmë këmë të dera të shi serenat shpejt, të dy të këndojmë bashkë me mua. Hajde të Flat. In the dead, them don't I land. Wow.
Oh, sun qajna ti, do bëhem dhëndër, do ha me shkopi. Makina e cën me shpejtësi, dhe një qifti pa par brënda saj. Unë ndo shkoj dhëndër në Tajland, do hajti fjetën për qesh me qaj. Me më van, e si një djeve në qoj në Tajland. Zunë qaj në tim, do bëjmë dhëndër, do hajmë në Shkopim. Kjo vjesht e lodhur që s'pyt po milak, milak. O, sa sjeto! Përsto, përsto! Përsto, që është pulloj tjetër? Dhe i tjetër, se kam fiksim e mdosëm! Qabane, qabane, babtu! Qajnë këto kanë të shpif me këshurë? Kanë të shpif me? Prap, bashk, jura, bap! I sekot, ej, se shmu, ma këtë do të këgën të Adrianus i Listanus, kino në lavore më në fatështore! Ej, fërë të rëpë! Po, shemë, ka dhe më këtë? Po, jo më rejë, si këngë, nuk janë këtu asene, janë kësi sërunata që janë këtu. Kanë shpif me ma! Po, na leni rato, buri dhe oto se po i këndoj një për surprizë shu. Po, kjo mor vla që doli gjithë hoteli, vetëm kjo se ruan fares dhe nga. Po, dil mi nga i vanit si dil. Unë blot gjithë lagja, vetëm ty së të bëri për shtypje. Të ngërt moshtja të ngërt. A tu i ba masaj Jusufit. Jusufi siguri ku më rëpë. Jo, një gjo, një gjo. Shdo ku më rëpë. Kemi në regu me shtetin ti. Nuk tha gjanjeri. More vesh, unë zdi gjabër dhe.